Tensionet ishin të larta në një tjetër nat protestash të ashpra kundër luftës në rripin e gazës në Universitetin e Kalifornisë në Los Angeles. Forcat speciale të policisë amerikane morën kontrollin e situatës pasi tensionet arritën kulmin gjatë përleshjeve mes pro-palestinezve që kanë ngritur çadra për të bllokuar kampusin universitar dhe mbështetësve të Izraelit. Mbështetësit e çështjes palestineze u paralajmëruan se nëse nuk do të heqin çadrat, do të ndiqen penalisht, pasi universiteti shpalli manifestimet pro-palestineze si të jashtëligjshme. Policia po përballet edhe me kritika të ashpra nga zyrtarët kalifornian, të cilët thanë se efektivët janë treguar të ngadalt me reagimet për të shmangur përplasjet mes grupeve rivale të protestuesve. Tubimet pro-palestineze janë përhapur në dhjetra universitete amerikane, së fundi edhe në atë të Texasit në Dallas, që prej nisjes së protestave javën e kaluar, në të gjithë vendin janë arrestuar një numër i madh prej 1600 protestuesish.